Kiara Tito bën lajmërimin e rëndësishëm për një akaunt që qarkullon në TikTok, që është një akaunt me 60,000 followersa dhe mund të themi se është në emrin e Kiara Tito Official. Ndërkohë ajo ka treguar se ky akaunt në TikTok nuk është i saj dhe po fitoi në kurrizë të moderatores Kiara Tito, duke publikuar video dhe foto të saj dhe për më tepër ajo arrin të ketë 1.5 milion like.